Trump largohet me 1 miliard dollar borxhe si president, gjyqi e pret tani po braktiset edhe nga miqtë. Donald Trump ka 1 miliard dollar borxhe mbi shpenzimet e tepruara. Një gjyq e fajëson mbi protestat e dhunshme do të zhvillohet javën e ardhshme. Akuzat penale janë të mundshme, ndërsa ish-Presidenti po braktiset nga bankat, miqtë dhe madje edhe nga fqinjët e tij. Trump thuhet se u fliste kohët e fundit vetëm atyre që ranë dakord se zgjedhjet ishin mashtrim. Bizneset, bankat, sponsorët, politikanë dhe shumë të tjerë janë përpjekur të distancohen nga pretendimet e tij. Sa kaq, mediat e huaja zbulojnë se ai ka më shumë se 1 miliard dollar borxhe për shpenzimet në hotele të ndryshme, pallate dhe kurse golfi. Kishin mbetur edhe disa minuta nga mandati i trazuar i Donald Trump si president i SBA-s, por zonja e tij e parë mezi priste largimin. Kur dyshja zbriti në aeroportin ndërkombëtar, Trump bëri një pauzë për një fotografi të fundit. Sidoqoftë, gruaja e tij, e cila kishte ndryshuar veshje gjatë rrugës, mezi e holli hapin e parë. Ajo u drejtua drejt limuzinës në pritje, duke e lënë atë të dilte para kamerave dhe një turme të vogël më vete. Melania të paktën e dinte që gjithçka kishte mbaruar, ndërsa lëvizja Trump mund të mos ketë përfunduar, ish-presidenti konsiderohet tashmë një figurë izoluar dhe, sipas disave, edhe një çmendur në zyrën ovale, duke folur vetëm me ata që ishin të gatshëm të binin dakord se ai u mashtrua nga një mandat i dytë kur paturpësisht inkurajoi mbështetësit e tij për të pushtuar Kapitolin në SBA. Kjo kryengritje dhunshme la 5 të vdekur duke përfshirë një polic, madje edhe ajo që njihej si godina e shenjtë e demokracisë amerikane u godit keq. Por pas largimit edhe Mar-a-Lago, një klub i shenjtë me 118 dhoma që tani është shtëpia kryesore Trump, mund të mos jetë ai një vend i shenjtë dhe aq mikpritës për Trump.